Presidenti i zgjedhur Joe Biden ishte sërish në fushat. Kemi shumë punë për të bërë dhe planifikoj të hyj punës me njëherë. Më duhen dy senatorë nga ky shtet që duan të realizojnë diçka. Në mbështetje të kandidatëve demokratë për në Senat, pastorin Raphael Warnock. Stand up in this defining moment in American history. Dhe zotin John Ossoff. The whole nation's eyes are on Georgia, yo. Ata do të duhet të mposhtin senatorët republikan David Perdue dhe Kelly Loeffler në mënyrë që demokratët të mund të fitojnë kontrollin e Senatit nëpërmjet votës përfundimtare të nën presidentes së zgjedhur Kamala Harris. Nëse ata humbin, republikanët do të mbajnë shumicën dhe zoti Biden do të ketë shumë më pak pushtet politik në Capitol Hill. The fact is that on both sides. Fakti është se në të dyja dhomat e Kongresit diferencat janë historikisht të ngushta, kështu që ata nuk duhet të humbasin asnjë votë nga asnjë grup parlamentar për të miratuar legjislacionin. Do të jetë një betejë e vështirë. It's going to be a tough battle. Për shkak se zgjedhjet e nëntorit nuk arritën të japin fitues të plot në Georgia, ato gara të balotazhit kanë vëmendjen e gjithë vendit. Georgia is going to determine Georgia do të përcaktojë rrjedhën e presidentes Biden. The course of the Biden presidency. Por të dyja palët kanë investuar shumë. Mendoj se Zoti na ka vendosur në këtë pozitë tani për të ngritur dhe për t'i treguar botës se çfarë do të jetë Amerika për 50 deri në 100 vitet e ardhshme. Kandidatët republikan premtojnë se do të shërbejnë si brezi mbrojtës kundër një shtëpie të bardhë demokrate dhe dhomës së përfaqësuesve. I know we're going to hold the line. E di që do të rezistojmë sepse askush nuk dëshiron agjendën radikale të së majtës. Presidenti Trump bëri fushat për senatorët Perdue dhe Loeffler, ndërsa pretendoi në mënyrë të gabuar se e mundi Joe Bideni në Georgia. It's rigged, it's a fixed deal. Këto pretendime për manipulim mund të dekurajojnë mbështetësit e presidentit që të dalin për të votuar. Nëse mbështetësit e Trumpit ulen në shtëpi dhe thonë gjithçka është e manipuluar, nuk ja vlen të marrësh pjesë në proces, ne më mirë të lutemi se sa të votojmë, sepse ky është një mashtrim. Kjo dëmton shanset e republikanëve. Një rinumërim me dore certifikoi zotin Biden fitues në Georgia me më pak se 12.000 vota, një diferencë e afërt që tregon se shteti historikisht republikan nuk do të jetë i lehtë për të zhvendosur. Në mënyrë që demokratët të jenë të suksesshëm në janar, ju duhet të kenë republikan centrist ose të moderuar që lëvizin përgjatë spektrit politik. Votimi i parakohshëm tashmë është duke u zhvilluar, përpara ditës së zgjedhjeve në 5 janar 2021.